Jam i sigur se sa po të hyj në shtëpi, nana do të më pyes për udhëtimin e dorës, për miqt, punën, shokët. Kjo është e shoqja e deputetit, mjeke stomatologe. Ky është djali i vogël 4 vjeçar. Djali më i madh është nxënës në shkollë. Ja biseda e përzemërt me nënën. Në këtë familje jo shumë të madhe, gjen ambient të ngrohtë dhe kënaqësi. Në çdo preokupim të madh, bën pjesë edhe kujdesi për mësimet e fëmijëve.